Zonja dhe zotërinj mi mbrëma, mirë se takohemi në argument. Tashmë kanë kaluar 2 muaj nga mbajtja dhe përfundimi i zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 11 dhjetorit, ndërkohë Maqedonia është akoma pa qeveri. Informacionet e fundit flasin se LSDM tashmë ja ka dorëzuar Bashkimi Demokratik për Integrim draft dokumentin në formë të shkruar, ashtu si që kërkoi pra lideri i BDI-s, zoti Ali Ahmeti, para prakisht si kusht nga Zoran Zaev për të fituar në shkrimet e nevojshme edhe më pas për të kërkuar nga presidenti i shtetit mandatin për përbërjen e qeverisë së re. Por çfarë do të ndodhë? Çfarë përmban ky dokument, edhe pse akoma është sekret në opinion përmbajtja e këtij dokumenti? Si do të zhvillohen procesi më tej, pra a do të përshpejtohet, a do të kemi përshpejtim të këtij procesi apo jo? A nënkupton kjo se në vend do të kemi një qeveri të re, apo vendi do të përballet sërish me zgjedhje të reja? Pra, qeveria e re apo zgjedhjet e reja është sintagma e cila e shtron dilemën në opinion se cili nga këto dy opsione është më i logjikshëm dhe ofron rrugdalje për te kalimin e këtij ngërçi politik. Por jo vetëm, në studio sonte do të flasim edhe për platformën e shqiptarëve, cili do të jetë fati i saj, sa e njëjta do të pranohet plotësisht pa u negociuar nga pala maqedonase, ashtu siç kërkon pra pala shqiptare në shkruese e kësaj platforme. Në studio sonte debatojnë Rafis Aliti, antari kryesisë qendrore Bashkimi Demokratik për Integrim. Zoti Aliti, mirëmbrëma, kam nderin që ju kam sonte në argument. Njëkohësisht është edhe nderim që ju drejtohem sonte të leshqyqësve të matradishit. Opinionisti, gazetari dhe njohësi i mirë i zhvillimeve politike këtu në Maqedoni, Qani Mehmeti, i cili jeton dhe vepron në Kosovë. Mirëmbrëma, zoti Mehmeti, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Dhe profesori universitar Sefer Tahiri, mirëmbrëma Tahiri, mirë se keni ardhur në argument. Zoti Aliti, LSDM konfirmon se ka dorëzuar dokumentin të Bashkimit Demokratik për Integrim, që para prakisht pra e kërkoi lideri i BDI, zoti Ali Ahmeti, nga Zoran Zaev, si kush për të siguruar mandatin nga presidenti Ivanov, e që më pas të mund të formohet koalicioni i ri qeverisës. Ka informacione që pas ditën e sotme, delegacioni i BDI-s, pra përfaqësues nga kryesia e BDI-s, ka realizuar takime edhe me Aleancën për Shqiptarët, apo me kryetarin e LRPDSH-s, me zotin Ziadin Sela, për ta njoftuar atë lidhur me përmbajtjen e dokumentit të LSDM-s, që për opinion akoma është pra sekret, nuk dihet se çfarë përmban ai dokument, si dhe për negociatat mes dy taboreve, pra BDI-s dhe LSDM-s. Çfarë ka të sakt në gjithë të që e thash deri më tani, dhe deri ku janë të sakta këto informacione? Për gjitha të që e thatë ju është sakt, kështu që shihet se jeni mirë të informuar për jetën e deri tanishme, them të bisedimeve që janë zhvilluar mes Bashkimit Demokratik për Integrim, apo përfaqësuesve të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe disë subjekteve tjera maqedone. Them këtë për shkak se ne kemi pa bisedime edhe me VMRO DPMN-n, po ashtu bisedimet janë zhvillu edhe me partinë tjetër Maqedonasë, e cila ka 41 deputet, 49 deputet, kurse VMRO-ja 51 deputet. E them këtë për shkak se ne kemi zhvillu bisedime, është fakt se është dorëzu edhe materiali me shkrim deri tek Bashkimi Demokratik për Integrim, por për hir të opinionit do të them se të njëjtën gjë ka bëu edhe VMRO të PMN-ja. Ne gjatë mledhjeve të kryesisë qendrore të Bashkimit Demokratik për Integrim, përveç tjerave që kemi analizuar se cili është interesi i Bashkimit Demokratik për Integrim, cili është interesi shqiptarëve, cili koalicione, them, dhe si do të veprojmë të ardhmen në ato mbledhjet kryesisë qendrore, po ashtu kemi shqirtuar edhe materialin me shkrim i cili na është dorëzuar nga ana e kryetarit Bashkimit Demokratik për Integrim për platformën qeverisë, të cilën e ka ofruar VMRO DPMN-ja. E them me shkrim pasi që ka pas hamendje apo ka pas prononcime të ndryshme pse i kërkohet
lidhje social-demokrate të Maqedonisë, garanca me shkrim edhe kështu më radhë. Njëta gjëra i kemi kërku edhe nga VMRO dhe PMN-ja. Nuk e keni thonë para prakisht publikisht se keni pasur dokument me shkrim në këtë mënyrë si që kërkohet nga LSDM? Unë duhet jem korekt me teleshqyqusit e them këtë për shkak se kështu ka qenë. Derisa ne, si subjekte politike shqiptare, dulëm me deklarat për bashkët, edhe ajo deklarat u bë publike me shkrim. Dhe kryesia qendrore Bashkimit Demokratik për Integrim duel me qendrim se 4 pika jenë të pa negocueshme. Që do të thotë qendrimi jonë ka qeni qartë dhe si përgjigje nga di subjektet politike Maqedone kemi kërku që të njoftomi me shkrim, përgjigja të jetë me shkrim për shkak se ne është dashë në kryesinë qendrore, normalisht debatojmë për çdo detal për qeverisjen e ardhshme, për çka janë të gatshëm në këtë rast, them, subjektet politike Maqedone, që me të vërtet të krijojmë atë ambient qeverisës, me platformë politike qeverisëse, që ajo barazi e qytetarëve në Republikën e Maqedonisë definitivisht të arrihet. Zoti Aliti, a ka diçka që kryeson LSDM në këtë drejtim, diçka më tepër, gatishmëri, energji pozitive ato që nuk e pati VMRO dhe PMN-ja, dhe a nënkupton kjo se mund të presim një qeveri së shpejti, apo jo? Po, kryetarja Ameti edhe gjatë marjes, apo pas mledheve që kemi pas, më saksisht ditën e ditë të mledhjeve të kryesisë qendrore i ka njoftu subjektet politike shqiptare me draft verzionin e VMRO dhe PMN-s, them kryetarët e tyre, edhe qëtash, ne kemi marrë me shkrim platformën politike cila është pranueshme nga lidhja social-demokrate dhe duke ditur se me lidhjen social-demokrate gjithsesi se duhet të njoftohen edhe partit më të vogla shqiptare, në këtë rast them partia e Zjadin Selës dhe Besa. E them për shkak se përveç aleancës keni pasur takim gjatë ditës me Besën. Fundja e fundit imponojnë edhe numrat për të bërë një qeveri të ardhshme që do të thotë edhe ata jo që është korekte, por është obligimi jonë, pasi që ne jemi në nënshkrues të asaj deklarate, me e cila u përkra edhe nga di subjektet, apo edhe subjektet tjera të cilët janë partner të koalicioneve, të Besës dhe kuptohet Lirë PDSH-s, duhet njoftohen që pastaj, edhe ne në kryesi qendrore... A e keni njoftuar lëvizjen Besa, ashtu si që keni njoftuar aleancën sot, sepse nga aleanca ka konfirmuar që i keni njoftuar dhe ka takim, ndoshta për momentin kanë përfunduar, nuk e di, por nga lëvizja Besa thonë se nuk kanë informacion dhe nuk kanë thirrje nga Zoti Ali Ameti. Edhe për të thirrje nuk dhe të marrin pjesë. Po, jeni të sigur të panvarsisht prononcimeve të atyre, them panvarsisht prononcimeve të atyre, është obligimi jonë pasi që edhe ata janë nënshkrues të asaj deklarate që ne ti informojmë për platformën cila ofrohet në këtë rast, apo platforma e cila del prej bisedimeve që është zhvilluar mes nënkryetarëve Bashkimit Demokratik për Integrim dhe përfaqësuesve të lidhjes social-demokrate. Fundja e fundit, opinioni duhet ta dije se një ndër pikat, apo që është thënë edhe me gojë dhe nuk do të ishte serioze, them të dilej prej ati takimin në Tiranë dhe në Prishtinë, dhe atje mos të jepje pej mandat se kush dhe që pri bisedimeve me palen Macedone, qoftë me VMRO dhe PMN, qoftë me LSDM. E them këtë përshkak se marveshja ka qenë se Bashkimi Demokratik për Integrim i ka numrat, ka dhe deputet dhe si parti fituese në blokin politik shqiptar, duhet të zhvillon bisedimet me palen Macedone. Dhe njëkosisht, pasi që fillon bisedime, normalisht, them do ishte jo serioze, ne mos t'i njoftojmë në shkruesit e deklaratës që u përpiluaj dokument në Shkup, por kuptohet me një farë mënire u mbështet apo nga Tirana dhe Prishtina.
Atëre, para se të vazhdojmë për ato se çfarë, nëse mund të zbulonin do një detaj nga vetë drafti që e ka dorëzuar LSDM, Zoti Mehmeti, desha një pytje në prizmin e të pamurit të gjërave këtu zhvillimeve politike në Macedoni nga Kosova. Çfarë nënkuptoni me këto zhvillimet e fundit? A kemi përshpëtim të procesit për një qeveri të re, apo për zgjedhjet parakokshme? Më prezentua se jetoj edhe veproj në Prishtinë, po unë në fakt jetoj e veproj në mes Kosovës e Prishtinës që bjen shkupi. Jemi një grup intelektualesh edhe këtu eminent Macedonës shqiptarë, edhe të Prishtinës, po edhe të të Macedonis, cilit mendojnë se po të ekziston të vullneti politikë edhe minimum i drejtsisë, që këto 25 vjetë sa ka që është panvarsu Macedonia, problemet ndër etnike shqiptaro-macedone dhe të këshën qenë të zgjidhura dhe nuk dhe të këshën argju qashtë shumë kohë duke i sjellë të probleme prej ditës në ditë, pa gatishmëri që ky vend dhe ky shtet të vetëm do bazat të sigurta edhe karakteri i shtetit, edhe kështu që të merremi me çështje zhvillimore, me jetën e njerëve, me standardin e tyre, e kështu me radhë. Ne këtë situatë në këtu, do thotë jo vetëm nga Prishtina, e shikojmë në dy prizma. Si përfundimi i shturjes së ish Jugosllavisë, do thotë prapë një rikthim te viti 90, edhe e rishikojmë si pasoj e asaj mendësie, e cila mendon se shqiptarët mund të shtyrë, edhe se ata një grupacion i njerëzve mund të veprojë, të manipulojë, të dirigjojë me shtetin ashtu si dëshiron ai grupacion. Kjo tashti ka sjell dy pasuaje esenciale. Përplasjen mes dy partive kryesore, dy forcave kryesore politike këtu, edhe një përplasje vazhdueshme në mes që në fakt e sajume mes shqiptarëve dhe Macedonë. Unë besoj që kam të drejtë morale të them këte në pas, që do të pasoj, për shkak se në kohën kur BDI-s edhe Ali Ahmetit, gazetarët tonë këtu në Macedoninë, cilin edhe unë e konsideroj vetën për shkak se kam qenë edhe kryedaktorin dhe vetë këtu, i puthin durët BDI-s dhe Ali Ahmetit, unë kam qeni vetë një gazetar që kam shqiptu mas 2001-shit aksente kritike politikës që zhvillon BDI-a edhe të rrugët që të ta zhvilloj. Më duhet të them që Ali Ahmeti edhe BDI-a në këtë situatë që u ndodhë Macedonia është sjellë në mënyrë të shkëlqyeshme, pa të prurë. Edhe kjo dëshiroj të kuptohet nga opinioni i gjerë, duke mos lejuar që bazë të saj proverbe latine de vita impera, për çaj dhe sundo, që mrenda subjektit politik shqiptar, pambarësisht mrenda skenës politike shqiptare këtu, pambarësisht çfarë dallimi që ekzistojnë, ty një përçarje në të cilën nuk dihet kush hanë e kush pinë. Unë kësaj, këtë merit ja dedikoj Ali Ahmet, radhë parë dhe BDI-së, për dhe subjekte tjera që ma në fund, kush ma shumë e kumë, kush ma pak, shprehu vullnet që të shkruat një platform politike, mendoj e para platform që 25 vjetë, me cilë subjekti politik shqiptar donë të hynë në qeverinë Macedonisë. E qëfar po hynë. Kjo platform absolutisht nuk i të kalon në asni segment kornizat, marveshin kornizat të ohre, po, ma shumë se ka që ka karansi që ma në fund subjekti politik shqiptar e ka kuptuar që nuk ka shkon përvese disa pika të jeti përbashkët, panvarsisht kush hynë qeveri. Kjo mendoj që ka faktorizu shumë skenën politike shqiptare dhe subjektet politike shqiptare, panvarsisht se kush do të marrë pjesë në qeveri ose kush nuk do të marrë pjesë në qeveri. Pa, mund të bëhet kjo pak më herët? Absolutisht ka mund me u bo. Unë do të them që kam mitësi dhe kontakte me të gjitha, me gjithë liderët e partive politike, gati me gjithë, përveç me këto besës, përshka këti konceptit tim,
Edhe Ali Ahmeti, prej zbritjeve nga mali, i ka pas këtë koncept që në pikat të përbashta, ne do të kryojmë një platformë përbashkë. Kjo ka qenë prej 2001. Atëheri kanë thonë se kjo është vështirë në situatë në rrethanat e atëhershme të kryohet, edhe fatkesisht që nuk u kryu, do thotë, faj për këte u mbetë disa subjekteve tjera, që unë e kam shkrujtë edhe po e themë, që jo rallë janë dirigjuar për zotnive, x zotnive, për cilët ndoshta ose ndaj cilëve kanë obligimet saktuara, apo, si thuhet, u kanë zonë bishtin me derë. Atëherë, do më lejoni pak ta kytim edhe zotin Tahiri, çfarë mendoni ju për këto që e thali? Do të ndërlidhem së pari me këtë që e thotë zoti Aliti lidhur me kërkesën që LSDM-ja të përgjigjet me shkrim. Do më thënë, ky është një veprim i cili duhet përshëndetur normalisht se përfundimisht ne kemi pritur që një subjekt politik shqiptar, para se të hyjë në negociata me partinë Maqedonase, të pranoj një ofertë konkrete politike të shkruar. E vërteta është kjo që, pavarësisht, unë besoj që VMRO DPMN-ja ka ofruar një kërkes të tilë, pra ka ofruar platformën eventuale qeveritare, me gjitha të, kjo nuk është të bërë publike më parë, si që e thatë, u bë publike për Zoran Zaevin, dhe normalisht që logika politike thot që ne ishim në një moment tjetër politik, prandaj zoti Ahmeti me siguri në impresion në opinionit që t'i sqaroj opinionit publik, se ja ne tani po kërkojmë me shkrim. Çështja tjetër është deklarata e zotit Nikola Gruevski, cili flet për të kaluarën se është marrë vesh me BDI-n në mënyrë të shkëlqyeshme dhe BDI-ja asnjëherë nuk ka kërkuar garanca të shkruara, që do të thotë se edhe nuk ka pasur nevojë sipas tij gjithnjë, e vërteta është me siguri diku në mes, që të ketë marrëveshje të shkruar qeveritare. Pra ka qenë një marrëveshje kushtimisht të thënë gentlemanësh në politik midis zotit Gruevski dhe zotit Ahmeti. Problemi tjetër që shfaqet dhe që zoti Mehmeti e përfshin në kuptimin e krijimit të një sinkronizimi politik ndërshqiptar, është fakti që po është vërtet që u arrit një deklaratë përbashkët e njohur tani më si platforma shqiptare, por e cila kohëve të fundit ka tendenca të përvetësohet nga subjekti shqiptar në pushtet, konkretisht nga BDI-ja. Marveshja është e përbashkët dhe si e tilë, unë konsideroj se e pakta që mund them, është një agjamilëk politik që në një farë mënyre t'i jepet autorsi një marveshje cila është e firmosur nga tre subjekte politike shqiptare. Ne jemi të vetëdijshëm që BDI-ja është partia e cila ka marrë më shumë mandatet të deputetve dhe këtë nuk e konteston askush. Por t'i jepet autorsi, t'i jepet firmë, t'i jepet në një farë mënyre vull, partijake, një marveshje cila duhet t'ishte mbi partijake dhe duhet t'i tekalon të edhe konceptet partijake, sepse ne kemi parë që ajo pranohet edhe nga shoqëria civile. Unë kove të fundit kam thënë edhe në një studio tjetër që përshka këtë pjesmaris në debatet shumë të shpesh ndodhem në një pozicion të mbrojtjes platformës shqiptare përshka këse duhet t'i bëhet, sepse opinioni Maqedonës nuk e ka shumë qartë se çfarë nënkupton kjo platformë, e cila është demonizuar, po transmetohet si platformë për federalizim, kantonizim, për ndarje, kështu me ra. Një ndërhyrje, më falë. Po, vetëm të mbërë urdhra. Një ndërhyrje, nëse ju thoni se nuk duhet ta merë, le themi, autorsin, se është krye këput iniciative Bashkimi Demokratik për Integrim. Me gjitha to, këto kemi disa qëndrimet të ndryshme të partive politike, që kjo nuk nënkupton kjo si një lloj përgjegjësie që e ka marrë Bashkimi Demokratik për Integrim, sepse të gjitha punët duhet t'i kryej ajo, bisedimet duhet të kryhen, marrveshja duhet të realizohet, në ndërkohë që kemi një parti politike, si që është Besa, dhe thotë se unë duhet të rri. Anësh, po unë, edhe nëse formohet shumica e re parlamentare, unë do rrinë opozit.
Si të thuash, dëshiron të ruaj atë virgjërin politike. Po, është e sinqert kjo. Po, një është të kërkohet... Kur kemi një platformë të këtillë të shqiptarë. Do të thënë, numrat e diktojnë që ajo që po ndodh sot në Reshic, që BDI-a është në pozicionin tash në bisedimet me LSDM-n të debatoj, pra të vënë tavolin të bisedimeve, platformën e ofruar nga LSDM-a me një parti shqiptare tjetër, me një subjekt, konkretisht me koalicionin Alianca për Shqiptare, për shkak se numrat e diktojnë. Një është pozicioni i partive politike, sepse mund ketë pozicion besat të qëndrojnë në opozit dhe ta mbështes platformën. Këtu shkruan qartë që subjektet në shkruse të platformës janë të detyruar në një farë mënyre që ta mbështesin atë dhe ta mbështesin subjektin qeveritar, cili do qoftë ai, apo subjektet qeveritare, edhe nga pozicioni i opozitës. Dhe më thënë, nuk përcaktohet pozicioni politik të cilin do të kenë partit politike shqiptare. Dhe ajo që është e rëndësishme, thuhet që do të krijohet një trujes e rumbullakët. Trujeza rumbullakëta shqiptare, ose ashtu quajtura trujeza e partive shqiptare, nuk mund të krijohet duke i dhënë autorsi deklaratës së përbashkët. Pavarësisht që e përmenda që kohëve të fundit është dashur të vim në mbrojtje, me gjithë dilemat që mund të shfaqim, i ka dilemat edhe zoti Aliti, besoj, edhe zoti Mehmeti, që mund të shfaqim lidhur me tekstin e marveshës, sepse ajo nuk është reflektim i gjitha kërkesave të shqiptarë. Për shembull, unë kam pasur dilemat në fillim se pse të formohet për shembull ministri për komunitet. Opinioni për komunitet. Po. Nuk e trishton marveshja. Po të opinionit Macedoni a shitur mjegull me fushatën që u zhvillua pse shqiptarët u bën unik rreth një marveshje. Absolutisht. Se të gjithë e qarë, ata që dinë shkrimë dhe lexim, a shqiptarë a Macedon, e kanë të qarë se me asnjë pikë dhe me asnjë presje, kjo marveshje nuk e cenon kushtetutën aktuale të Macedonisë, as nuk e cenon përkundrazi diçka është nën kornizën e marveshës së Ohrit. Po këta i kanë aktualizuar disa probleme me cilët ballafaqohen shqiptarët dhe cilët ma në fund ka ardhur koha për zgjidhje. Do të them që jo që trishtot opinioni Macedon për marveshën, por për fushatës që janë zhvilluar, shkriu një opinion sikur qysh po zhvillohet se shqiptarët që opinioni se në anglisht shqiptarët. Macedonia si është transmetuar si platformë për federalizim. Nuk keni drejt kur akuzoni se dikush e përvetëson apo më saksisht aludoni se Bashkimi Demokratik për Integrim e përvetëson këtë marveshje. Ne duhet të thomi trotë se iniciativën që tullën me një takim përbash, me një tris përbash, ka qenë Bashkimi Demokratik për Integrim e kryetarit Ali Ahmeti që i ka thirë subjektet politike tjera matë vola në Republikën e Maqionisë, që të mbahet një takim dhe normalisht prej takimeve të atyla ku debatojnë liderët, duhet dalë diçka. Ajo që duhet prej këtyre takimeve është kjo marveshje, që pas të u njoftua dhe Tirana dhe Prishtina. Dhe nuk keni të drejtë kur thoni se na imponohet neve të shtash për shkak se nëse bëjmë koalicion me LSDM-n, indigjoj edhe analist tjere dhe kështu më radhë, ne pa tjetër duhet bisedëm me partit politike matë vola apo në nënshkruesit e asaj deklarate. Unë e them me përgjithësi, nuk ka qenë për opinion, pa Ali Ahmeti i ka njoftu subjektet politike në nënshkruese të kësaj deklarate edhe për atë çka është bisedu me VMRO dhe PMN. Edhe pse ne, edhe atëherë dhe sot, kemi pa mundësi, kemi pa numrat që të bëjmë koalicion dhe mos ti njoftem subjektet politike të cilat janë nënshkruese të kësaj deklarate, po për hir të opinionit dhe normalisht për hir edhe të seriozitetit si subjekt politik, BDI-a ka mbajt llogari dhe do të mban llogari që nënshkruesit e asaj deklarate të jenë njoftuar edhe para se të bëhet qeveria me cilin do qoftë partner të ardhshëm të koalicionit, por edhe nëse vendoset që mos bëhet koalicion edhe me njënin edhe me tjetrin, njëkohësisht kanë mund njoftu në nënshkruesit e asaj deklarate nga Bashkimi Demokratik për Integrim për shkak korrekcisë dhe është obligimi jonë ajo.
Se, nëse nuk bëjmë koalicion, as me njënën, as me qëtën, duhet t'i njoftëm pse nuk e bëjmë atë koalicion. Cili është kushti për koalicionin, zotë Rafis? Unë mendoj se veç ma është ajo gjë e ditur për gjithë shqiptarë dhe opinionin se platforma apo më saktësisht deklarata e nënshkruar nga subjektet politike shqiptare dhe atë që e thash në fillim, 4 pika janë të panegocueshme. Prandaj po ju pyes, sepse tani për të marrë mandatin LSDM-ja, për të formuar shumicën e re qeveritare, nevojitet që ta pranon pikë për pikë platformën shqiptare, çfarë është kushti që ai ti merr në shkrimet për të marrë mandatin? Apo kjo nën kupton se me marrjen e një poje nga BDI-ja nën kupton që shumë shpejt do të kemi dhe koalicion të ri qeverisës? Ku has sharra në gosht këto? Çfarë është kontestuese me LSDM-n? Atë që e tha zotni Çaniu, mendoj se ajo është çasja e Bashkimit Demokratik për Integrim. Neve nuk na has sharra në gosht të pala politike maqedone. Aty në ju has sharra në gosht kur kemi të bëjmë me platformën, por mendoj se në mënyrë shumë detale, pika, a janë çështje teknike në pyetje duhet shumë mirë, shumë mirë e elaboroi zotri Çaniu. Një gjë duhet ta kemi të qartë. Opinioni maqedon ushqehet me dhënëna jo të sakta. Manipulohet më saktësisht. E them fatkeqësisht manipulohet sidomos nga opinionistët të cilët mbështesin VMRO DPMNE-n edhe kështu me radhë se kjo deklarat po e federalizoj ka Maqedoninë, po e kantonizoj ka edhe kështu me radhë. Nëse i hudhet një sim, nëse lexohet pak ma me kujdes. Asnjë pikë nuk ka të bëjë që del jashtë kushtetutës, asnjë pikë nuk ka të bëjë që është jashtë marrëveshjesorit. Ato pika që janë këtë deklarat, realisht, statusi i gjuhës ne shqipe, dasht, regullimi i statusit të gjuhës shqipe. Gjuhën shqipe, populli shqiptar si shtet formues në këtë shtet, a gjuhën, nuk kupton kjo se duhet shumicë të dy fyesh 81 deputet. Gjuhën shqipe, unë u kam thënë në Komision për Sistem Politik për fatësuzve të VMRO dhe pëmënes, por edhe të lidhje socialdemokratet të Maqenis, nuk e zyrtarizon as Zaevi, as Nikola Gruevski. Gjuhën Shqipe e ka zyrtarizu Dimi Enishi, e ka zyrtarizu lufta e Dimi Enishit me ndryshimet e kushtetutës që u banë. Dhe gjithçka këtu, që parashijet është në kuadrë të asaj marveshe pasore të orit. E them këtë për shkak se gjua shqipe është zyrtare me kushtetut. Dhe ati thuat shumë sakt se ashtu si që do të regulohet me ligjë. Po ligjë më pas e varet ligjin, jo, nuk e kushtetut. E vëndon në nivel vetëm lokal. Aty nuk është e vërtet. Se thuat gjua e populatës që është mbi 20% në Republikën e Maqedonisë. Unë kom qenë bisedime shumë maherët edhe me përfaqësues të VMRO DPMNE-s, por edhe me përfaqësues tjerë të lidhje socialdemokrate dhe kështu me radhë, ja, do të parashtroj piqe publikisht dikush përgjigjet në atë që unë ju kom parashtruar piqe përfaqësuesve VMRO DPMNE-s. Kushtetuta thotë gjuhë zyrtare është gjuha e popullatës që është mbi 20% në Republikën e Maqedonisë. Shqiptarët në nivel lokal është e sakta e që e thoni ju në komunat ku janë mbi 20% e kanë gjuhën zyrtare. Po shqiptarët janë mbi 20% edhe në Republikën e Maqedonisë. Shqiptarët janë mbi 20% edhe në qytetin e Shkupit, cilën pikrisht Bashkimi Demokratik për Integrim me këngulsinë e vetë bëri që të jetë Shkupi në digju. Dhe nëse shqiptarët në Republikën e Maqedonisë janë mbi 20%, kush është pengesa kushtetuese apo ligjore që gjua shqipe të jetë gjuhë ditë zyrtare në Republikën e Maqedonisë? E po atëherë sipas ne duhet të jemi korrekt. Dhe ne duhet të jemi korrekt se me kushtetutë është shumë mirë e definume dhe e precizume se gjuhë zyrtare për komunikim me jashtë dhe në përdorim në tërë territorin e Republikës Maqedonisë është gjuha maqedone dhe shkrimi i saj cirilik, me qenë do të thuhe edhe mundet edhe gjuha e popullatës që është mbi 20% apo gjuha shqipe në Republikën e Maqedonisë. Po kjo nuk thuhet se gjuha shqipe apo gjuha e popullatës që është mbi 20% është gjuha me cilën shteti komunikon me shtetet tjera edhe kështu me radhë. Që do të thotë nuk e ka atë nivel, nuk e ka atë status që ka gjuha maqedone në Republikën e Maqedonisë, cila ka qenë pengesë.
Unë gjithere këmë thanë edhe në debatet, sidomos kur këmë debatuar me djumët Macedone dhe me palën Macedone. Përgjithsi bajnë subjektet politike Macedone që vazhdimisht i kanë bë obstrukcione implementimit marveshësorit. Vazhdimisht është tregu vullnet apo energji negative që kjo marveshë të implementohet në tërsi. Pse kanë bë këtë? Disë subjektet gjithar kanë kërku votat e para apo të elektorati Macedonë, se ja, neve edhe pse u bë lufta, edhe pse u bë marveshja patësore e orit, ne jemi ata të cilët, apo implementimi e jasaj marveshje më varet prej nesh, dhe ne jemi ata që do t'ju e japni shqiptarve, ne sa dum, jo sa ju takon me kushtetut edhe kështu më ratë. Dhe ne duhet jemi sinqert para elektoratit shqiptar, por edhe para qytetarit Macedonë. Se ata kanë fitu zgjedhe deri sot duke thanë se ne jemi ata të cilët mbrojmë kushtetutën, ne jemi ata të cilët shqiptarve u atërgojmë se sa drejta duhet kënë këtë shtet apo në këtë vend edhe kështu me radhë. Dhe mungesa e vullnetit politik të pala politike Macedone, por edhe dobësit që kemi manifestu edhe ne, si parti politike shqiptare në këtë rast kuptohet Bashkimi Demokratik për Integrim gjatë kësaj periudhe ka qenë në pushtet. Tolerancën që kemi tregu ne, do të thoja, pranoni se duke keni qenë tolerant. Po, toleranca jonë ka qenë që ne shtetin të integrojmë NATO në Bashkimin Evropian dhe kështu me radhë, duke lanë hapësirë që statusi, sidomos i gjuhës shqipe, me një ambient politik më të relaksum, të fitoje atë nivel që garanton kushtetuta, apo që garanton marveshe e orit. Po, para elektoratit dilni me kërkesa për të regulluar njëre çështjet brenda shtetit interesat e shqiptarve, sepse ju përfaqësoni shqiptarët me sajti. Sikur Maqedonia të ishte integru 2007, të ishte bë pjesë e NATO-s, gjithsesi se edhe statusi shqiptarve sot do të ishte më i avancuar këtu. Ne duhet jemi korekt se ne kemi prit që atër zgjidhet çështja apo e kontekstit emrit mes Republikës Maqedonisë dhe Republikës Greqisë, samiti i NATO-s që u mbajt në Bukuresht kur Shqipëria dhe Kroacia u bën pjesë e Aliancës Veri Atlantike, sikur edhe Maqedonia apo leadershipi maqedonisë kishte të regu se me të vërtet kanë atë nivel të përfaqësimit si burë shtetas të Republikës Maqedonisë, sa do të ishin dhimshme ata them kompromise që u dash të bëhen me Republikën e Greqisë, sot gjithsesi se ne nuk do të bisedoshme ma edhe për nivelin e përdorimit gjuhës shqipe në Republikën e Maqedonisë për përfaqësimin edhe kështu me radhë, do të thotë ne jemi vetë kritik në Bashkimin Demokratik për Integrim, se në momentet caktura i kemi dhënë prioritet integrimeve verje në NATO dhe Bashkimin Evropian, me të vetmin qëllim që me të vërtet edhe elita politike Macedone, jo rastisht me elita politike Macedone ta kuptojë se implementimi marveshësorit është interesi Republikës Maqedonisë. Zaten nuk ka diplomat botnor që ka ardhë këtu që nuk është thirë se integrimi i Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian kalon në prohër. Dhe nëse kështu ka qenë qasja faktorit në ndërkombëtar, atëherë për mu parashohet pyetja kush është penges që marveshja e orit, që kushtetuta të implementohet ashtu si që është e shkruar, përshkak se marveshja e orit është pjesë e kushtetutës. Por unë e kam thënë publikisht, e them edhe sonte këtu, në Republikën e Maqedonisë kemi pas personalitete të cilët në momentet caktume janë vënë mbi ligjin, mbi kushtetutën dhe kanë bërë interpretime të kushtetutës, ashtu siç i ka konvenu një elite politike në momentet e caktume në Republikën e Maqedonisë dhe pikrisht kjo qasje e ka sjellë Republikën e Maqedonisë këtu ku është. Të marrë shembull vetëm në ndarja mandatit apo mandatin që duhet ta jep president, qoftë në kohën e Gligorovit, qoftë në kohën e Ivanovit, shtash. Ne kemi interpretim të kushtetutës, ashtu siç i konvenon
një elite politike në momentin e caktuar dhe jo rastësisht jemi në këtë gjendje që jemi. Për shkak se edhe një herë do ta them, individ që janë në krye të institucioneve kanë bë interpretim të kushtetutës ashtu siç në moment caktuar i ka përqet dikoj. Zotë Aliti, dëshirë të avej theksin në diqka. Ua kam thonë edhe miqëve të mi Macedon intelektual këtu. Truni i luftës dytë botnore, Winston Churchill, thotë në kujtimet e ti, në historinë e ti që ka shkrut, me për cilin ka marrë shmimin Nobel, i vetëmi politikan për shkrimin politike, ka marrë shmimin për letërsi, thotë përveç tjera është kështu. Tri herë gjatë luftës së dytë botnore isha në Greqi. Edhe u thash generalve të mi, në qofë se duhet gjysma popullit grek do të shkojë, po Greqia me lindje nuk do të jetë. Nuk ka popull që ka qenë ma komunistë, ma prolindor gjatë luftës dytë botnore se sa grekët. Me gjitha të, grekët meten në ndikim në sferës euroatlantike. Ta shti ky problem, që nuk ashtë kuptu e ndë sa do të Maqedoni, dhe ashtë i dikushë që nuk dashti. Maqedonia është e përcaktume që të jetë zonë e interesave euroatlantike. Të gjithë të tjera të janë të kotës, është humbje kotë. Ashtë fatmirësi që PDI-ja këtu, radhë parë PDI-ja, po edhe subjekte tjera politike shqiptare, në këtë përcaktim, që përcaktimi kretë kombi shqiptare, dhe i Shqipërisë, dhe i Kosovë, nuk kanë luhatje. Kjo për halet e përgjithme të njeriu të rëndonë të në Maqedoni, edhe shqiptare të rëndonë, nuk kuptonë si do të mirë, po unë po them, po hypim trenit gabimisht, të gjitha stacionit do tjetë nga bushme. E treni kryesor, lokomotiva kryesor, është NATO-ja edhe integrimit euroatlantike. Po të ndodhë kjo ma shpet, problemet e mbrenshme në brenda nacionale, dasht e padash do të zidhen. Do të zidhen për shkak se një prej kushteve në hyres bashkimin e Evropianëve të decentralizimit. Vendi i cili Macedonia, i cili duhet të jetë vend në ish Jugoslavi, ka qenë ma e decentralizume se sa që është thotë. Sa di unë, 4 herë ose 5 herë, bugjeti i komunave ka qenë ma e madha të herë për tarë dhe që kanë fitu, se sa është thotë. Kjo është bëho me një qëllim, dhe thotë që permanent, që të shkilen komunat shqiptare, që mos kenë kompetenca në komunat shqiptare, prefektë shqiptare, që të marrin, si thonë, investime të mëdha, investime kapitale në zhvillim e një regionit caktur. Mi, po kjo është një normë elementare e bashkimit evropian që regionit, komunat caktume, vetë me vendimet kryesore për jetën e qytetarëve, merën aty e jo në qendër, pra jo në shkup. Të gjitha vendimet me rëndësi në zhvillim e jetës komunale këtu, merën në shkup, duke përfshirë edhe dhënien e buxhetit. Qëfar qeverie i nevojitet vendit për momentin? Qeveri që jep një rrugdalje, apo qeveri që duhet bë një kthes? Qëfar qeverie i nevojitet vendit është pytje filozofike. Është pytje për 1 milion dolar, dhe të thoja. Qeveri platonike, një qeveri njerëzve dietarë. Jo, nuk funksionon politika në kohën e sot në shumë pak sa për ta bërë debatin më interesant. Do të ndërlidhëm me mësusin ku flet për unë e kuptoj që ai është politikan, ka qenë në kryetar kuvendi dhe normalisht që nga pozicioni ku është sot flet për dy subjektet politike Maqedonës. E vërtet është kjo që ne kemi pasur një qasje të një partije politike Maqedonës që është VMRO DPMN-ja e cila pushtetin e ka prej vitit 2006. Deri në 2008-ën, me PDSH-n, prej në 2008-ën me BDI-n. Prandaj, konsideroj se ky relativizim që bëhet, nuk e them që bëhet me qëllim, po qasja ka qenë ndoshta e njëjtë në të kaluarën, me gjitha të ka pasur dallime esenciale, edhe sa i përket procesit të integrimit. Është e vërtet që një pjesë e elites politike Maqedonës e kanë qëndrime të unifikuara sa i përket statusit juridik kushtetues të shqiptarëve. Por ne jemi vetëdijshëm lidhur me atë që e përmendi zoti Mehmeti që në vitin 2004 kanë ndodhur organizimi territorial, kanë ndodhur decentralizimi. Çështja tjetër është zoti Mehmeti që sa ne
kemi bërë, ose sa ky decentralizim ka dhënë efektet e duhura, jo vetëm për shkak të faktit që pushtetin Maqedoni vazhdojnë të jeti centralizuar dhe fondet financiare vazhdojnë të kontrolohen, të ndikohen nga qeveria. Ne kemi shumë komuna shqiptare të cilat udhichen nga shqiptar dhe e kanë shumicën në këshillat e komunave shqiptare dhe ne fatkecisht kemi shumë probleme në këto komuna. Unë nuk e fajsoj, sepse ju thatë që ka pasur gazetar të cilit ja kanë puthur duart Ali Ahmetit në fillim, ndoshta edhe ka pasur. Nuk e di, ju folet për rolin e shkëlqyshëm të zotit Ahmeti. Në këtë situatë? Në këtë situatë, konstruktiviteti e kështu me radhë. Por e vërteta është kjo që ka pasur shumë qalime sa i përket zbatimit të programit politik të cilin e ka pasur BDI-a. Të dalish për shqiptarë. Nuk hynet e programin prej ku ka ardhë BDI-a në pushtet. Unë them prej procesit zgjedhor që mbajt tani, që mendoj që kanë qenë zgjedhjet më fair dhe korrekte, që janë marrë edhe shqiptarët në aksion, e deri te gjithë kjo dramë që zhvillohet për krimin e qeverisë. Por, të dalish para shqiptarëve dhe të thuash që ne kërkojmë votën në 2008, në 2011, në 2014 dhe edhe së fundmi në zgjedhjet e fundit. Të thuash shqiptarëve që ne kërkojmë votën për ta zyrtarizuar gjuhën shqipe dhe më pas brenda qeverisë të ndryshosh prioritetet. Integrimi është prioritet, pajtohem me ju se nuk ka rrugë tjetër, ne nuk kemi opsion lindjen, nuk e ka besoj askush për shqiptarëve këtë dilemë, me gjitha të ka pasur një ndrim të prioriteteve. Ky ndrim i prioriteteve i është faturuar BDI-s në zgjedhjet e fundit me përgjysmimin e votave nga 153.000 në 86.000. Do të përfundoj këtu edhe me atë që mësusi e tha, e përmendi një fjalë shumë politike, tolerancë. Përveç tolerancës, ne duhet jemi vetë kritik që kapacitetet kuadrovike nuk po flasën përgjithësi dhe nuk duhet të përgjithësoj dhe ja bëjt qartë opinionit, sepse nuk duhet të këqëptohen në këtë drejtim me opinionin publik. Kapacitetet kuadrovike, profesionale dhe të ekspertizës të partive politike shqiptare, BDI si takon bara më shumë për shkak se ka qenë në pushtet. Lën shumë hapësirë për të absolutisht ka dëshirua. Shikoj, dhe, dëshiruar kolegë. Po. Problemi numër një është ky. Gruevski hapur e ka thënë në të gjitha fazat zgjedhore. Më jepni 61 deputet se unë di si të veproj me shqiptarë. Tashti politika është raporti forcave. Brenda raportit forcave mund të zhvillosh politikë caktuar. Nuk jam unë këtu për të amnestu kërken, po për t'i thonë disa të vërteta që është kriju opinioni publik të maqioni, jashtë zakonisht kundër duke me respektu, duke mos i kuptu disa realitete që kanë ndodhë këtu, edhe t'ashti del, edhe kjo fushat zhvillohet edhe në mass media këtu, po edhe në opinion publik, që shqiptar të mirë në maqioni nuk ka. Kretë janë shqitur, kretë janë traftar, kretë nuk vlenë kur gja, edhe qa prodhohen ne me këtë? Të i lartë prodhim. Kemi prodhua te që një piesë e njerëve, edhe prej kësaj fushate, të shkuen të i bashkangjiten e SDS. Êshtë kështu ajo? Jo, nuk arsjetohet ajo, nuk pajtohem. Po. Për shkak se për spari herë, po do të them edhe radhe tjera, por kësaj radhe shqiptarët kanë pas 4 alternativa. Dhe kanë mund, nëse kanë qenë zhgënim me Bashkimin Demokratik për Integrim, është dashë votën për një subjekt tjetër shqiptar, por diku tjetër e komponentën. Sefer, është fakt decentralizimi dhe çdoherë mundet më mirë. Edhe ka mund më mirë të menaxhojmë me pushtetin Bashkimit Demokratik për Integrim. Por është fakt se me ndarjen territoriale shqiptarët fituan Strugën, fituan Kërçovën, fituan Çajrin, që nuk i kanë pas. Dhe kjo, edhe sot e kësaj dite, qoftë nga një subjekt, qoftë nga një tjetëri subjekt, e vajtojnë elektorat i tine edhe kështu më radhë. Por, në debatet që kemi me Palën Macedonën, duhet që thuhet, me Strugën u theqë qytetari Republikës Maqedonisë, ajo është shqiptar, po është qytetari këti vendi, me Kërçovën po ashtu ose me Çajrin edhe kështu më radhë. Bashkimi Demokratik për Integrim i dha prioritet
shkollimit universitare dhe kështu me radh, pse do të parashtrojnë një pyetje? Për shkak se realisht ne kur erdhëm pushtet 2010-shin nuk kishmi njerëz edhe me shkollat mesme. Duhet jemi korrekt. Në disa segmente shembull, kemi pas kuadrë, po në disa segmente s'kemi pas fare kuadrë. Generalat nuk bëhen mrenda një mandati, di mandateve, specialistët, mjekët edhe kështu më radh, që mund që u japë shposte mrenda spitaleve, po edhe kështu më radh. Por, unë nuk e amnestoj askën nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Për kundrazi, këtë teme kemi hapë dhe do tjetë vazhdimisht e hapur mrenda nesh. Ka edhe dështime, për shkak njeriut që ne apo funksionarët që ne ja kemi besu një post, qoftë ministër, zëvendës kryeministër, deputet, drejtor, zëvendës drejtor edhe kështu më radhë. Dhe normalisht se ne i bëjmë ato analiza, nuk themi se gjithë e kanë bë punën ashtu siç ne kemi prit. Dhe ne kërkojmë, kemi kërku dhe do të kërkojmë vazhdimisht raporte dhe prej atyre se cili për punën e vetë që ka bo. A kemi bo zgjedhjen më të mirë? Asnjëherë nuk mund të thotë një subjekt politik se kjo është zgjedhja më e mirë. Sigur, juve t'u alo, që ju t'i caktoni 5, 6, 7 ministra, ju dhe të bëni për zgjedhjen e ju, si mbas shies t'uja, apo si mbas informatave ju që dhe të keni. Po dhe të dalin edhe 20 analistë tjerë që dhe thonë se Seferi nuk ka bë për zgjedhjen më të mirë dhe kështu më radhë. Unë pjesërisht pajtohem me ju se edhe faktori njëri. Politikën kadrovike të BDI-s kemi shumë qka, jo vetë BDI-s, gjitha partive ka shumë qka dhe ka vend për shumë kritika. Nuk e ka bë ashtu si që kemi pritë. Mi po du të ndërhyjnë diqka. Unë mendoj që si rezultat i një atmosferë të krijuame, se nuk ka shqiptarë të mirë në pushtet, që këtë atmosferë kemi duar shumë në gazetarët, është edhe, përveç tjerës, është edhe kalimi i rreth 70.000 shqiptarëve që votuan për përveç zhgënjimit. Nuk jam 70.000, e them shumë me përgjithësi se mbi 25.000 vota shqiptare nuk i ka lidhja social-demokrate. Kjo frihet vazhdimisht edhe nga analist shqiptar, edhe nga analist Macedon, për sidomos nga lidhja social-demokrate, kjo ka prapavine vetë politike, për shkak se dikush donë në Republikën e Maqedonisë të marë timonin dhe të flasin e mund shqiptarve. Shqiptart nuk do të lejojnë atë. E them këtë për shkak se. Qani? Në kuvendin e Republikës Maqedonisë kemi votim difisht për çështje që kanë të bëjnë me bashkësitë etnike më të vogla. Dhe shqiptarët janë popullata e ditë në këtë vend me numër qytetarëve dhe numër deputetëve në kuvendin e Republikës Maqedonisë. Dhe atë mekanizëm nuk do të mund asnjëherë ta marrë ta kontrollojë as lidhja socialdemokrate as VMR-ja. Dhe këtë duhet ta kenë qartë qytetarët shqiptarë. Se në momentet caktume, për pikat caktume, edhe në këtë mandat që dhëtë vje, përsëri deputeti që është zgjedhë si përfaqësu si një subjekti politik shqiptar, do tjetë ai që do të mbrojë interesat e shqiptarve në kuvendin e Republikës Maqedonisë. Përvoja ime në kuvend, të regonë se ne në gjdo mandat është dashtë mas paku, edhe pse kina qenë pjesë e qeverisë, e them për hirtë koreksi se ato ligje është dashtë nale në qeveri, jemi detiru ne në kuvend, që mos t'i votojmë ato ligje, që kanë të bëjnë edhe me shqiptartë. Them, në gjitha mandatët që kemi qenë, kemi pa mbi 30 ligje që ne i kemi stopu. Dhe sa i përket gjuhës, mësë ngelli borç që thuet, që është e gjuhës është dash zgjidhet me lidhjen socialdemokrate në mandatin 2006. Ne edhe me ata nuk arritëm të zgjidhemi, përshkak se ato kishin qasjen e vetë, interpretimin e vetë kushtetutës, ne kishme interpretimin tonë. Nuk arritëm, them, në tërsi të zgjedhmi as me VMRO dhe PMN, përshkak se edhe ato kanë pas po qasjen e vetë. Është bë hapa drejt
zyrtarizimit plot gjuhës shqipe, po nuk është bo ajo që garantohet, them, me marrëveshjen paqësore të Ohrit dhe me kushtetutën e Republikës Maqedonisë. Sot e Aliti, unë mendoj që jemi, më falë, unë mendoj që jemi me milje, me mija milje lartë të krimit të partive qytetare këtu. Prande, ajo 25.000, 50.000, 70.000 shqiptarë, sa thot e zdeci, kjo ka rëndësi, por nuk ka rëndësi sa kjo është një aksident, dhe cilin faktori fenomeni duhet të marë seriozisht si përfasusi shqiptarëve, është që ne duhet të debatë. Jo vetë BDI, komplet edhe intelektual të nacioni, duhet të marë seriozisht me këtë problem që ka pëndodhë me ne. Se heqja dorë prej një subjekt, mund të mos zhidhet, pajton më mjeju, mund të mos votohet vëmëre BDI-a për shkak se njerëz janë paknashur, po, mos krimi një subjekti që, ose mos besimi një subjekt që mbron interesat e shqiptarve këtu, është katastrofë për shqiptarë. Dhe ky mos besim, unë mendoj që mbjellet nga anë të ndryshme edhe ka dhënë këtë rezultat. Po, zoti Aliti, një moment, vetëm do të ndërlidhemi, është lidhur me këtë. Jemi sul të gjithë ka ju sepse normal që unë jam përfaqësues politik i pushtetit, normale si shkojnë politikë. Atëre, sipas kësaj që u tha, çfarë mund të konstatojmë tani në këto momente, pse janë gjithë këto hamendje, analiza në BDI, po edhe për LSDM-n? Çfarë është kontestuese? Është vetë lideri i partisë, është e kaluara e LSDM-s ndaj shqiptarëve, apo është që lideri i BDI Sali Ahmeti smundet me ja falë që në zgjedhjet e fundit LSDM-ja mori votat shqiptarëve? Kur thoni vetë liderin, cilin lider e keni? Liderin e LSDM-s. LSDM-s. Jo, ja, ju them shumë si me... Si nga këto tre opcione, njëni do të duhet jetë? Tjeni të sigur të se ne në Bashkimin Demokratik për Integrim gjatë analizave, disa herë është thanë edhe nga lideri jonë Ali Ahmeti, më rinda seancave që kemi pas, dhe jemi mundu t'i vaslëk, mos bëjmë asë për njënën, asë për tjetër. Ne në Bashkimin Demokratik për Integrim jemi ati për të mbrojt interesat e shqiptarve dhe elektoratit BDI-s. Dhe qëtash cilës rrugë dhe të hecë Bashkimi Demokratik për Integrim, unë e them shumë me përgjithësi se e kom thane edhe në kresi qendrore. Cilës rrugë dhe të hecë Bashkimi Demokratik për Integrim është shumë rëndësishme edhe për ardhmërinë e këti vendi. Por, a do tjetë zgjidhja jonë, apo vendimi jonë, i pranushëm edhe të Pala Macedone, a do t'i kontribojnë Pala Macedone, cila do të qoftë parti stabilitetit këti vendi, apo jo përgjithsin dhe të baje Pala Macedone, nuk mund ne të bajnë përgjithsin për ata. Them, keni të sigur se ne vendimin e fundit do t'a bim, në interes të shqiptarve të Republikës Maqedonisë, në interes të elektoratit, them, edhe të subjektit që përfacem ne, po në harmoni edhe me porosit që vinë nga faktorin ndërkombëtar. Ne nuk mund që ja lejmë vetes. E them shumë me përgjithësi që ne të jemi në kundërshtim me atë që preferon Washingtoni dhe Brukseli. Shumë qartë e kanë bërë me dije se Maqedonis i duhet një qeveri reformuese. Dhe nëse kërkohet qeveri reformuese, gjithsesi se të ne duhet këtë debat me cilin lider, me cilin subjekt, ne mund të arrim ato objektiva që ne këtu i debatojmë, që ky vend definitivisht fillon dalje prej kësaj krize dhe ky vend integrohet në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Dhe sefer, pse e them këtë? Nuk është njësoj të flasësh dhe nuk është njësoj të punosh për atë që e fletë. Është fakt se elita politike Maqedone, qoftë subjektet politike, qoftë një pjesë edhe analizëve tyre, tërë ditën edhe tërë natën flasin për NATO-n, po vetëm flasin, për nuk pënojnë që ki vend të integrohet NATO dhe në Bashkimin Evropian. Dhe ata nuk janë sinqert më spari me familjet e tyre, nuk janë sinqert me elektoratin e tyre që përfatsojnë, dhe e them këtë nuk janë sinqert për shkak se, sikur liderët politik, tjenë sinqert, e kom fjallin për liderët politik në këtë ras Maqedonë, atë që kanë premtu para elektoratit vetë. Edhe Nikola Gruevski edhe Zaevi kanë thanë se rrugë tjetër nuk ka për Republikën Maqedonisë, alternativë tjetër nuk ka përveç integrimit NATO dhe në Bashkimin Evropian.
Atëherë, kush janë pengesë? Mos janë shqiptartë. Sa herë ne të Bashkimi Demokratik për Integrim apo shqiptartë kanë ngritë zërin pak më tepër në këtë drejtim se është momenti se duhet të integrohet Maqedonia në NATO dhe Bashkimin Evropian, analistët apo ata që bëjnë politikat, opinionin të pala Maqedone, kanë dalë më atë se ja shqiptarët na bin me thikë në bashkëpine, se shqiptarët duon të ndrojnë emnin e Republikës Maqedonisë dhe kështu më ratë, gjë që asë njerë s'ka qenë e vërtet. Nëse dikush në Republikën e Maqedonisë ka qenë konstruktiv, sa i përket qytetarit Maqedonë, sa i përket negociatave me Republikën e Greqisë për gjeqen e një kompromisi, shqiptarët kanë qenë derin fund, janë solidarizu, derin fund ju kanë dhanë për kraje fshive vetë Maqedonë, që më të vërtet kompromisi që duhet ndodhë mos tjetë në damë të Republikës Maqedonisë kuptohet, por e them këtë, mos fitohet ajo përshtypje çdo herë kemi mbajtur llogari se ne jemi ata të cilët me presionet tona që bëjmë e detyrojmë palën politike Maqedone të bëjë një kompromis që nuk është i pranueshëm për ata. Por ana është kthyer neve shqiptarve. Është bumerangi ekziston. Këtë që ne e them si shqiptarë në Republikën e Maqedonisë, ana është kthyer me të mirë apo që t'jenë mirë njohës, undaj bindjen me ju, jënë nga popullata Maqedone, por nga elitat politike Maqedone, nuk në është këthi në atë mas që duhet ata t'jenë mirë njohës ndaj qasjes tonë që kemi ndaj fqive tonë, them Maqedone. A duhet një ditë zgjidhet konteksti me jemrit me Republikën e Greqisë? Pa tjetër dhe duhet zgjidhet për shkak se ardhëmëria e këti vendi më varet pikrish për e asaj Maqedonia, a do tjetë një ditë pjesë në ato dhe bashkimit evropian. E them këtë për shkak se duhet ta kenë qartë elita politike Maqedone, se Maqedonia nuk ka rrugë tjetër, pa më varësisht hamendjeve që dikush i ka në kokat të tire. Nuk ka rrugë tjetër për Maqedoninë përveç integrimit në ato dhe bashkimin evropian. Dhe ajo që gjatë këtire viteve mua personalisht më ka bë përshtypje dhe informatat e mija flasin ashtu se edhe në Republikën e Greqisë edhe në Maqedoni janë fituar zgjedhjet në emën të patriotizmit, ato duke thanë në Republikën e Greqisë se nuk do të lejem që Maqedonia me në NATO dhe bashkimin evropian të integrohet me emrin Maqedoni, kurse elita politike në Maqedoni çdo herë ka shit patriotizëm dhe shetë patriotizëm se ne me asë një shmim nuk do të bëjmë kompromis me Republikën e Greqisë. Dhe nëse analizojnë këtë gjëra mirë, atëherë fajnë nuk është e shqiptarë, nuk është e klasa politike shqiptare, o fajnë duhet të kërkojnë Maqedonë të mërena vetë vetës të elita politike e vetë, se nuk mund të thonë se interes strategjik është integrimin NATO dhe bashkimin Evropian, a në anën tjetër zgjedhë të fitojnë duke thonë se nuk ka kompromis me Republikën e Greqisë, me emrin edhe kështu me radhë. Dhe demagogjia nuk është e shqiptarë në këtë rast. Them, demagogjia është e pala Maqedone dhe pikrisht përshka këtire politikave edhe Bashkimi Demokratik për Integrim ka paguajt çmimin e vetë përshka këse ne në agendën tonë prioritet, mbi prioritete e kemi pas që kje vend shumë herët të integrohet NATO dhe në Bashkimin Evropi. Po, Merita, mundet lidhër me këtë që thotë zotë Aliti, do më thëmë, është e vërtet që BDI-a ka pasur prioritet. Është e vërtet se vërtet, po ju që merë një pjesë në debat duhet vathoni analizve ku merë një pjesë në trizat me palën politike Maqedone. Do më thëmë, ne u a themi pasën për vetim flasë individualisht, që e përsërish vazhdimisht që ka pasur dy vija politike saj përket integrimit brenda qeverisë. E kam thënë në debatin e parafundit në televizionin Telma, se VMRO dhe PMN-ja ka pasur qëndrim shumë rigjit saj përket integrimit, BDI-ja ka qenë pro integrimit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Ku është zgjidhja? Promovimi i politikave
të BDI-s ka qenë në këtë drejtim. Dhe vazhdimisht, shqiptarve, unë them që këta që kanë votu për LSDM-n, janë të zhgënjur pikrisht për shkak të kësaj çështje. Megjithatë, mund thuhet që një pjesë është edhe kjo, sepse ka, e dini, si them shpesh, tek partitë politike shqiptare, jo vetëm për BDI, të gjitha që kanë qenë në pushtet, duke filluar nga PPD-ja në vitet 90-ta, edhe PDSH-ja, po së fundmi edhe BDI-ja, ka një lloj disproporcioni midis asaj që është program politik partijak, i cili është i shkruar bukur, mund të ngloj bukur, ka kërkesa legjitime të shqiptarëve dhe asaj që është program qeveritar. Lidhur me çështjet të cilat janë pjesë e platformës, sepse për integrimin ju po të thoni prapë që do të integroni vendin në Bashkimin Evropian dhe në NATO, edhe me qeverin qoftë edhe me LSDM-n, kjo është e pamundur, sepse për ndryshimin e emrit Maqedonisë nevojiten 2/3 e votave dhe mbi të gjitha nevojitet konsenzus më i gjerë shoqëror. Për çështjet e platformës, për shembull, sa i përket barazisë së plot gjuhësore, ne jemi të prirur vazhdimisht që ta kërkojmë fajin përgjithësinë, unë pajtohem që elita politike e Maqedonisë, VMRO dhe PMN-ja, LSDM-ja kanë përgjithësi. Megjithatë, është e vërtetë që një pjesë e përgjithësisë i takon edhe faktorit politik shqiptar. Si ka mundësi, për shembull, në 2016 dhe në 2017, ne diskutojmë se tabelat në për qytetin e Shkupit, a do të jenë në gjuhën shqipe apo jo, ose ndërmarrja e transportit publik, kjo e autobusëve urban, të bëj debat, të bëj çështje mediatike, është turp i madh, mendoj unë, për gjithë ne si shqiptarë, nuk flas vetëm për BDI-n, sepse përgjithësia është edhe elitës intelektuale, edhe e medias e kështu me radhë. Arritja e barazisë ekonomike dhe mirëqenjes shoqërore nëpërmjet zhvillimit të barabartë rajonal. Sa di unë, BDI-ja ka pasur prej vitin 2008 të paktën 3 ministrat ekonomisë, ndoshta edhe më tepër. Ka pasur edhe drejtor të byros për zhvillim rajonal. Cilat janë rezultatet? Rezultatet lënë shumë për të dëshiruar dhe ky është problemi, zoti Mehmeti, që një pjesë e shqiptarve, pavarësisht ne mund të hyjmë, të demonizojmë, të quajmë tradhtarë, të etiketojmë me emra të ndryshëm, kanë shkuar tek LSDM-ja. Për shkak të fakti që janë të dëshpëruar, nuk po them vetëm nga BDI-ja. Ne 26 vite flasim për gjuhën. Ju jeni gazetar i motshëm, keni përvojë shumë të madhe dhe mbani mend që edhe unë, edhe zoti Aliti, midis jerash kemi qenë bashkë në një parti politike më herët, PPD, me të njëjtat çështje merremi. Domethënë me çështjen e gjuhës, me çështjen e barazisë. Unë konsideroj se ose krijimi i një frymë mirëbesimi. Kush duhet ta bëj mirëbesimin? Pse nuk është bërë mirëbesimi deri më tani? Pse për shembull teatri i Tetovës sot në 2017 nuk ka nxemje qendrore? Ose pse teatri në Shkup nuk ndërtohet vite me radhë dhe nuk dihet se kur do të përfundoj dhe nuk ka shfaqje ose realizohen ato në një teatr tjetër? Këto janë çështje për cilat mua më pëlqen zoti Aliti në kuptimin e njërit nga funksionarët e pak të BDI-s, i cili e bën vetë kritikën. Unë shoh njerëz me podullok të BDI-s, të cilët pas rezultateve të cilat i kanë arritur edhe në hallet e veta, edhe në lagjet e veta, flasin se janë shpëtimtarët e shqiptarëve, ndërkohë që shkojnë votat te LSDM-ja. Shkojnë votat te LSDM-ja për shkak të ofertës. Duhet të ketë kreativitet në ofertën programore. Gjuha, flamuri, stema, këto çështjet etnike, un pajtohem integrimi, janë shumë të rëndësishme. Nuk i heq asnjë presje programeve politike të shqiptarëve. Megjithatë, duhet të bëhet edhe më shumë se çfarë arsimi ne kemi, çfarë kulture ne kemi e kështu me radhë. Dhe ajo që është esenciale, dua të dal te zoti Mehmeti sepse mendoj që është kruciale dhe duhet debatohet dhe ne si shqiptar duhet ta debatojmë hapur. A është aksident apo është fenomen? Unë mendoj që është fenomen i cili vazhdon të ndodh për shembull derdhja e votave shqiptare. Nuk besoj që na do të përsëritet gjithë ato. Jo, jo, nuk po flas do të përsëritet ajo. Domethënë është fenomen, nuk është vetëm incidentalisht sepse ka pasur tendenca edhe më herët gjatë historisë që shqiptarët votojnë për parti tjera jo shqiptare. Megjithatë, unë konsideroj se duhet të ketë një lloj ato që
përmendëm, do më thënë, përgjegjësie politike, pse këta njerëz të cilët lejuan të shkojnë 30.000, 40.000, 50.000 vota, ja, po themi që këtu është maksimumi këtyre votave të shqiptarëve tek LSDM. Pse sulin ta bëjnë vetë analizën dhe fajsojnë popullin, fajsojnë shqiptarët, fajsojnë mediat, fajsojnë analistët, ndërkohë që zoti Aliti vet ka qenë antar i grupit punues për marrëveshjen lidhur me njësinë e gjashtë zgjedhore. Shqiptarët kanë 30.000 vota më shumë se sa njësi tjera zgjedhore në njësinë numër 6. Dhe pse për shembull nuk ndalemi të vetë analizojmë se si do na përsëritet prapë fenomeni nëse nuk i zgjidhim ne problemet, nëse shkojmë prapë në zgjedhje të reja me këtë ndarje të njësive zgjedhore dhe nëse nuk i zgjidhim problemet të cilat ne kemi funksionar shqiptar të cilës e fërë. Po, jo, duhet po, vetëm një fjali dhe të të përfundoj. Po, qeveri që duhet bëjë këthesën, sepse këto nën kuptohen. Do më thonë, duhet këtë qeveri e cila do të shpëtoj vendin nga kjo katrahur. Qeveri reformatore nuk është qeveria me vëmërot dhe pëmënen, për shkak se ju e shikoni atë fotografi që shka kemi prapa. Shikoni atë kryqin e madhë. Vëmërot dhe pëmëneja ka dashur gjithë të vitet të vën vull se ky shkup, kjo Maqedoni është slave, është ortodokse dhe është, do më thënë, një etnike dhe një fetare. Unë nuk po them prap që të mos keq kuptohem për opinionin publik, nuk them që përgjegjësia është vetëm e BDI-s dhe liderit Ali Ahmeti. Megjithatë, ka shumë funksionar të cilët kanë dështuar në zbatimin e politikave dhe ata rrinë sot rreth kryetarit partisë, duke e promovuar veten se janë shpëtimtarët e shqiptarëve. Interuar kolegun, duhet ta marrin përgjegjësi. Po, mirë po. Që 25 vjet ne e paka shumë nuk kemi arrit deri të një pikë të kjo marveshe për cilë nuk po, për cilë po flasim sante. Normal që faktori Macedon këtu ban punën si konvenon ati. Edhe gjdo herë ka shrydzu për qarjen mërënda nesh, mos kuptimet mërënda nesh, edhe ne të ashti, në vend që ta drejtojmë gishin ka vetë vete, mirë, mirë, vazhdimisht më duke që shkojmë të vajtu, edhe ky vajtimi për më pengon shumë, dhe në që ta këthejm gjishtin, mje bre, ata po bëjmë kështu kështu. Por ne që ka bëjmë? Fakta është që hiq me një rast, ose dy rast, kur jemi tregu si atë kur dulen PPD-ja me PDS-n së bashku një lloj krize, ne asnjëherë nuk kemi grumbullu bashkë dhe të vim në një qëndrim të përbashkët, se qëndrimi ju në shky. Duke shfrytzuar këto mos marrëveshje dhe përçarjen mes nesh, ata kanë luajtur si kanë dashur, kanë luajtur edhe me njerëzit në pushtet. Tash ti njerëzit janë njerëz, dikush korruptohet më lehtë, dikush më vështirë, dikush korruptohet fare kështu me radhë. Është rasti historik, kisha thënë, që shqiptarët të merren me shqyrti, me kritikën, me shqyrtimin kritik ndaj vetvetes, po jo me propagandë kundër vetvetes. Jo me një atmosferë që po krijohet prej portaleve, prej masmediave kënde se shqiptarët janë krejt të zi, edhe nuk kemi njerëz që mundën me dalë për lloçit, pra hajde ta kërkojmë shpëtimin te Maqedon. Prandaj edhe i bëjmë këto debate të hapura, atëherë zoti Aliti. Vetëm po. Sqarohemi në mes veti për hir të opinionit. Po, absolutisht. Askush nuk mund të shpallet tratar pse ka votu dika. Por nuk mund i gjithë fajt i takoje Bashkimi Demokratik për Integrim, pse një pjesë një numër i voli popullatës shqiptare ka votu jo, lidhën social-demokrate. E them këtë, se fërë për shkak se kësaj radhe kanë pa alternativa tjera. Po. Pse nuk e votu në selë? Ku gjetën? Pse taj nuk beson? Pse nuk i beson besët? Pse nuk i beson PDS-s? Po shkun votu në lësë dhe mënë. Mendoj se edhe unë edhe ti i kemi qarta pse. Realisht rasti monstrë. Realisht ka reflektu edhe rasti Kumanovës që ndodhi të lagja e trimjave. Ka reflektu të populata shqiptare që të besojnë se nëse vjen lidhja socialdemokrate në krije me Zoran Zajevin, formojë qeveri, do t'i zbarë dhe këto raste në tërsi. Dhe një pjesë bukur e madhe asaj populate, po, flasë, sidomos Kumanov shku, jonë solidarizu me ato njerës. Ato njerës janë pikrisht këti vendi, që me të vërtet kjo punë zbardet, dhe jo rasisht edhe ne, në platformën e arshme qeverisë, prioritet ju kemi dhënë këtyre rasteve.
edhe ne në Bashkimin Demokratik për Integrim jemi të interesuar. Jo të interesuar, po jemi të interesuar me të vërtet zbardhët monstra. Dihet kush janë vrasës. Zbardhët Kumanova. Zbardhët Kumanova. Zbardhët Sopoti dihet ma. Po zbardhën edhe shumë gjarje tjera. Në procedurë gjithësoh. Po. Sopoti dihet dhe ato sërish duhet të paraqiten në gjykatë. Dhe e them këtë për shkak se një ndër shkaqet kryesore që një pjesë asaj popullare popullate ka votu lidhen socialdemokrate, përsëri them si mbas meje, është kjo. Dhe nuk bëhet fjalë për ndonjë tradhtit që ne duhet të shpallim tradhtar, por njëkohësisht pajtohem me zotrin Qaniun. Ai elektorat do të kthehet te partitë politike shqiptare për shkak se ka votu për partitë politike shqiptare dhe ma herët edhe kështu më radhë. Dhe zotrin Qani, deklarata. Unë du, s'pa kë unë i shofë këtë punë ashtu, pajtojë me ju plotësisht se elita politike shqiptare në Maqedoninë, bashkë me intelektualet shqiptare, pse jo me konsultime qofë me Tirana dhe Prishtina, duhet bëjnë platformë politike me vijat qartët kuqe. Afatgjate. Afatgjate se cilës rrugë do të hece elita politike në Maqedoninë dhe në cilat raste do t'i thuhet stop, cili do të kjo nuk mund të bëhet zoti Alidi pa u marr vesh ne këtu mbrenda një. Jo, e them këtë për shkak se duhet sa. Kjo është një deklaratë. Shqiptarëve ju duhet një platformë. A platformë. Dhe kur do të hartohet një platformë, një projekt mbas cili do të qëndrojnë elita politike, klasa politike në Maqedoninë dhe projektin e intelektualët këtu zoti Alidi. Jo, si shpajtojmë me ju. A mundet me në përta edhe po këtu duhet. Jo, jo, jetën e them, ne duhet qartë që a bëjmë qytetarit shqiptar dhe ati Maqedon, se shqiptarët në qëfar Maqedonie duhet që jetojnë. Dhe nëse bëjmë një platformë të atil politike, qarta me vijat kuqe, normalisht se Tirana e Prishtina do të në mbështesin që ne me të vërtet në kuadër të ati projekti të arim barazin e plot në Republikën. Zotja Aliti, absolutisht diçka që duhet theksuar, edhe që është shumë e rëndësishme që nuk vetë në pa, edhe funksionar tjërë të BDI-së, po sidomos Ali Ahmeti, qartë përderi sa derim tani është akuzuar që ka bishtin e zënën me derë, si thotë në thojza, ju të është i përherët parë dhe këtu mendoj që është prishja e Gruevskit me Ali Ahmetin, përshkak se Ali Ahmeti ka pranu shumë qartë, bile edhe ka kërku, edhe e ka përsërit BDI-ja që jo vetëm gjykatë speciale këtu, për në qëse duhet edhe gjykatë ndërkombëtare. Ne jemi të gatshëm të përgjigjemi për çfarë do akuzet që na bëhet, edhe e cila akuzë bëhet për kësaj gjykate ose për një gjykate të kriju ndërkombëtare. Unë mendoj që tu thyet Tehu, thyet shpata, për shkak se për herë të parë një parti politike, një subjekt politik, i akuzua dhe për gjëra banale, edhe për gjëra ma sublime si që është tradhtia, që është e padurushme, urnoni që ku janë gjykatat, verifikoni ku janë shkatat. Kjo mendoj që duhet gatishmëria për të dhënë llogari mas 25 vjetëve e një partije ose e një lideri politik, është për konsiderat të lartë, edhe jam shumë i bindur që do të merret në konsiderim edhe nga faktorin ndërkombëtar këtu. Kush ka përlyt durët në krim, kush ka vjedh, dhe shkon le t'ja përgjithësi, pa mbashtisht kush është ai. Ma në fund njeriu nuk mundet të garantojnë për shpinë e vetë, jo ma për një parti politikë ose për funksion. Po, kjo... Unë edhe njerë do t'a përsëris. Më falë betëm te. Po. Kjo po delë se BDI-ja është e gatshme të japë llogari, Gruevski dhe VMRO-ja nuk duhet të japin llogari. Tu është edhe përplasja të shtij e një koalicioni që ka qenë deri sa. Jemi në fund, në minutat e fundit, zotë Alice. Unë e them shumë me përgjithësi. A i keni të gjitha opcionet e hapura akoma edhe me VMRO-n nëse eventualisht nuk bëhet diçka me LSDM-n, sepse edhe Gjorgji Ivanovi e la të hapur këtë mundësi që mund të bëhet sërish. Unë e kom thënë publikisht çdo herë, edhe kur kom qenë në kryetare dhe sot dhe ta them. Shqiptarë duhet bashkëpunojnë edhe me Dreqin, nëse duhet,
por të realizojnë interesat e tyre në Republikën e Maqedonisë. Në këtë rast. Po për dreqi mund të fshihet në aq detaj të vogël sa që nuk mund ta shihni. Në këtë rast e them shumë me përgjithësi. Ne jetë Bashkimi Demokratik për Integrim, respektojmë votën e palës politike Maqedone. Them respektojmë, nuk është obliguese për ne që të bëjmë qeveri me Nikola Gruevskin ose me Zoran Zaevin duke i shkel interesat tona. Nëse një gjë të tillë e kërkon Nikola Gruevski, atëherë e ka gabim për shkak se një qeveri e tillë nuk do të ndodhet. Ne jemi qartë, platforma politike e shqiptarëve, platforma marrëveshja, deklarata. Deklarata dhe kështu me radhë, është shumë e qartë, urdhnoni kush e pranon atë deklaratë, pse jo? Do të bëjmë koalicion për shkak se ai është interes i qytetarëve shqiptarë. Dhe atë që e tha zoti Qani Mehmeti. Sa jemi të interesuar për gjuhën, po ashtu jemi të interesuar për prokurorin speciale dhe zbarja e drejtësisë, sidomos për rastet që kanë të bëjnë me shqiptarë, duke u nis prej Kumanove, Sopoti, Monstra, po edhe Gjorgj Petrovi, ku realisht u dogjan pronat e shqiptarëve dhe kështu me radhë, dhe asgjë nuk u zbardh. Ne jemi të interesuar gjithçka të zbardhet. Nëse dikush prej Bashkimit Demokratik për Integrim është involvuar në diçka, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Alia Meti nuk do ta merr në mbrojtje. Është involvuar pa dijen e kryesisë, pa dijen e kryetarit, atëherë normalisht secili prej nesh që kemi qenë funksionar duhet të japim përgjegjësi para ligjit. Po, nuk dëshironi të bëni publik detaje rreth dokumentit çfarë përfshin ky fundi që e keni nuk do të ishte korrekte, e them sinqerisht, nuk do të ishte korrekte. Për shkak bisedimeve që bëhen. Kemi jo zyrtarisht një informacion që përfshihet mënyra, statusi i zgjidhjes së çështjes së gjuhës, përdorimit të gjuhës. Të paktën mund na konfirmoni se është ajo në dokument. Që them nuk sinqerisht, mënyra si është bërë. Nëse është atë nuk është ofertë. Jo, jo, un jam i vetëdijshëm, e them shumë me sinqeritet. Normalisht ka qenë kemi më shumë pika kontestuese me partnerin aktual të koalicionit me VMRO DPMN, sidomos ajo që ka të bëjë me prokurorinë speciale dhe reformat në gjithësi dhe kështu me radhë, të cilat don apo s'don Republika e Maqedonisë do t'i bën, dhe me lidhjen socialdemokrate, gjithë opinioni e din se pikë që do të jetë kiçe për të bë platformën e ardhshme qeverisë është gjuha shqipe. E them këtë për shkak se ne edhe në kampanjë kemi premtuar prokurorinë speciale, lidhja socialdemokrate e ka premtu, për edhe spektri politik tjetër shqiptar, gjithë kampanjën, këtë drejtime e u a kemi premtu elektoratit, dhe nuk do të ishte korekte, ne qëtash të ndrëm qëndrimet, atë që e premtu më dje, dhe sot të themi... Atëhere, a janë të gjitha 5 opcionet e ndër në tavolinë në BDS, përfshi këtu edhe zgjedhjet e parakohshme? Gjithse si se 5 opcionet janë, po parashrohet piqe cili opcion është prioritet. Nuk është prioriteti jonë zgjedhjet e parakoshme, e them shumë me përgjithësi se nëse nesër do të mbashin ato zgjedhje, Bashkimi Demokratik për Integrim do të kalonte shumë më mirë se sa kaloi me 11 dhjetor. E them shumë me përgjithësi. Merita diçka. Shkurt, zoti tani se është për konsiderat paraqitja e Zaevit në fushat zgjedhore dhe krejt ajo që ka thënë. Mirë po. Kriza e sotme në Maqedoni është për shkak të bazave që ka vënë lidha socialdemokrate, të cilën sot aktualisht e udhëzojnë. Edhe ne shqiptarët nuk bën të harrohen çast shpejt. Mirë po, në këtë kuadër, në këtë spektër politik, faktori politik shqiptar s'ka çka zgjidh, ose SDS-in ose VMRO. Edhe. Prandaj edhe janë mekanizma prandaj ne, që... më fal, prandaj ne duhet ta vëmë gishtin mbi vetvete, mbi faktorin tonë, i gatëshmërinë tonë për sakrificë, edhe për të realizuar qëllimet që subjekti ynë politikë qytetar i ka si program të vetin partijak. Ma shumë të drejtojmë vetën, gishtin ka vetë vetja dhe ka forca jonë, se sa ka shpresat. Ne kemi që 25 vjetë jemi në shpresa në mashtrinë, ma në fund të shikojmë gjërat në një kritike edhe të marrim mësim për vetë vetën. Faktori politikë qytetar në Maqedoni ka aftësi, kapacitete, kuadrë, njerë që të realizojnë projektin e vetë kombëtar këtu. Po,
Do më thënë, pa hyrë në histori, sepse mund të hymë në histori, në detaje historike, të tregojmë se çfarë ka qenë LSDM-ja, çfarë ka qenë VMRO dhe PMN-ja. Unë mendoj që pozicioni i faktorit politik shqiptar është i qartë, platforma është kusht pa cilin nuk mundet, është kusht i domosdoshëm, cila nga partitë politike Maqedonëse do ta pranoj platformën, jo vetëm deklarativisht, por edhe me zotim për zbatimin e saj me afate dhe dinamik konkrete kohore dhe me mekanizma të përcaktuar institucional se si do të zbatohet ajo, unë mendoj që përgjigjen e kemi shumë qartë, nuk e ka shumë vështirë BDI-ja të bëj shumë analiza, nëse e lexon me vëmendje platformën që është ofruar nga LSDM-ja, nëse vërteton që ka bazë, sepse nuk do të jetë reflektim që të jemi qartë, vazhdimisht tentojmë të ja shpjegojmë opinionit, nuk do të jetë reflektim i 100% i platformës kombëtare të shqiptarëve, marrëveshja e re qeveritare. Megjithatë, unë konsideroj se duhet të jetë mbi 50% reflektim i asaj që është pra ose rreth 70% patjetër duhet të reflektoj kërkesat politike të shqiptarëve, sepse ndryshe nuk do të ketë asnjë farë kuptimi kjo marrëveshje, edhe me këtë LSDM të Zoran Zaevit, i cili është deklaruar demokrat, i cili është deklaruar i hapur ndaj shqiptarëve kështu me radhë. Unë ta them, sipas vlerësimit tim, gjasa më të mëdha është që faktori politik shqiptar këtu të krijojë qeveri me lidhjen social-demokrate. Megjithatë, edhe pas krijimit të kësaj qeverie, shumë pikpyetje e madhe është a zgjidhet problemi, a hyjet në një krizë më të thellë. S'ka përfunduar lufta, zoti Mehmet. Lufta politike vazhdon. Zoti Aliti, për fund, ju lutem 2 minutat e fundit. Po për fund do të kisha thënë se Bashkimi Demokratik për Integrim, ajo që dihet botërisht më prej këtyre zgjedhjeve apo prej kësaj betaje që mund të quhet dul i lënduar, vetë vetiu që u përgjismu numri i deputetëve dhe kështu me radhë. Por, por jeni shumë të rëndësishëm, por ne jemi shumë të vendosur, jemi shumë të vendosur ardhmërinë e këtij vendi. Nëse kemi dalë të lënduar për një betejë, ne ta fitojmë luftën. Lufta do të thotë shqiptarët nuk ju jepet në çdo cikël zgjedhor kjo shans që ju është dhënë sot. Por nuk i jepet edhe Republikës Maqedonisë, dhe nuk do të ishte interes edhe i palës politike Maqedone që mos të zgjidhet problemet që ka me qytetarin shqiptar. Përkundrazi, interes edhe i palës politike Maqedone është që njëherë për gjithmonë them ne të mbillmi problemet ndërtnike që kanë bënë këtu dhe normalisht klasa politike zgjedhjet e ardhshme t'i fitojë në bazë ofertave që do t'u ajape qytetarëve për një standard më të mirë, për një jetesë më të mirë në Republikën e Maqedonisë. Mirë, do të shohim çfarë do të ndodhë në ditën e vazhdim. Ne jemi këtu për të diskutuar, për debatuar gjithsesi. Kemi edhe një iniciativë ditëve të fundit që po dëgjohet nga ana e VMRO do PMN-s që sot më veç u bë publike një platformë e maqedonasve si kundërpërgjigje ndaj platformës së shqiptarëve dhe kjo po sinjalizon se saga vazhdon. Nuk varen drejtat e shqiptarëve prej palës politike Maqedone, varen prej nesh. Sa jemi ne të vendosur në atë që është interesi jonin në këtë vend. Dhe unë ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë debat. Besoj që i shtjelluam disa çështje interesante dhe dham një mesazh deri tek opinioni shqiptar. Të nderuar shikues, këtu po e shkumtoj argumentin e sotëm. Ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët, pas pak ju lën shoqëri me edicionin e fundit informativ të ditës këtu në TVM2. Bashkë miru pafshim, deri të martën e ardhshme.